Për para 30 viteve, do t'i kishte pikërisht i jatit i Kostandinos Mitsotakis në nëmërtimin e kryeministrit të Greqisë, i cili do t'vizitonte tokën shqiptare të Dervicianit në bashkin e Dropullit. Sot është djali i tij në të njëjtin emërtim me të njëjtin pushtet, Kyriakos Mitsotakis, i cili do të takojë banorët e fshatit Dervician, të cilët në kamerën e Euronews Albania janë shprehur se do t'i tregojnë atij problemet që ata hasin çdo ditë. Banorët e Dervicianit kishin një listë gjatë me ankesa dhe çështje që kërkonin t'u plotësonte kryeministri grek. Mirështa, ta takojmë, të vizitojmë, të zgjidhim problemet që kemi për të zgjidhur. Ujë të pijë, s'kem ujë të me më artë të pijë, ujë të pijëshme për së mërë. Me gjitha të kemi shpesa se do bëjnë dhe gjitha. Në qovë se e takoni sot kryeministri në grekë, qëfar do i thoni? Shtë të navi me shëndet, të kemi mirë, të jemi mirë, të kemi miqësin të mirë me Shqipërinë, atë do të themi. Do i tregoni për halët të aja? Qalët, që do në bëja i? Të themi të vërtetën të idhur, si që do Shqiptarë dhe ne vojmë pjesën tonë të lojës apo të skeqit. Që është? Që është anë ekonomike, zbrazja e fshatrave, mos patja e jetë aktive sepse nuk ka rini, nuk ka ashtu, që të shkosh në spitalet e Janinës është shumë largë, ose në spitalet tona e diveti. Ne jemi minoritet etnik grek dhe hallet e Greqisë janë dhe hallet tona, nuk është se jemi pjesë e pandar. Edhe qytetarët e Himarës përfituan nga vizita e kryeministrit Mitsotakis për të thënë ata problemet e tyre. Sot shkruajtëm një histori. Neve kemi të gjitha problemet që ka një shteta shqiptar. Neve jemi shteta shqiptar, jemi takspagua shqiptar. Neve problemi më i madhë që kemi këtu, është që të qoj zërin që të nëndimoj për qështjen e tokave. Nuk zotërojmë le letra pronësie. Dhe qështja e dytë është qështja e dy gjuhësis. Neve jemi shtetas shqiptar, po jemi minoritet grek. Duam të flasim lirë gjuhën tonë. Jemi shumë emocionuar. Kërkesa tona besojmë pas këtë vizitës që do marrin një rrugë më të mirë dhe do plotësojnë më të shumëtat. Unë jam mësuese në shkollë greke. Shkolla greke nuk mund të funksionoj pa ndihmën e shtetës greke na jep gjithmonë. Dhe shpresojmë dhe për gimnazën greke që do bëhet.